Perandori Justiniani i madh i Ilirisë që ndryshoi Romën. Kush ishte perandori i lirë që drejtoi Romën? Pse cilësohet si një nga perandorët më të mëdhenj të historisë romake e bizantine? Ilirizoi kastën perandorake dhe i dha Ilirisë një status të veçantë dhe më të privilegjuar se rajonet e tjera. Nga Wallwaeth. Perandori Justiniani i lindi rreth vitit 482 në Tauresium, një fshat në Iliri. Gjagja i ti perandori Justin i, ishte një truproj që arriti në Fron pas vdekes së Anastasit në vitin 518. Justiniani që mbretërori nga viti 527 deri në vitin 565 konsiderohet si një nga perandorët më të rëndësishëm bizantin dhe romak. A i nisi një fushat ushtarake shumë domethënëse për të rimar Afrikën nga vandalet dhe Italinë nga gotët. A i gjithashtu urdhëroi rindërtimin e kishës së Shën Sofis si dhe manastire, kala, ura e rezervuar e ujtë shumëta. Arritja e ti tjetër e madhe ishte përfundimi i kodet Justinianus mes viteve 529-534 për të bashkuar të gjitha ligjet romake që ishin lëshuar nga koha e perandorit Hadrian. Justiniani mbahet gjersisht si një nga perandorët më të mëdhenj romako-bizantin në histori. Jeta e hershme. Shumë pak njihet për jetën e hershme të Justinianit. E ëma e tij Gigilantia ishte motra e një truproje perandorak. Justin adoptoi nipin e tij dhe e solli në Konstantinopoj për t'i garantuar arsimin. Gjatë regjimit të Justinit, Justiniani shërbeu si këshilltar, konsul dhe më pas u bë komandant i ushtrisë lindore. Në vitin 525 u martua me Theodoran. Edhe pse jo një ushtar aktiv, Justiniani nisi një ndërmarrje të madhe ushtarake me qëllim për të marrë Italinë, Sicilinë dhe Afrikën. Karriera e tij ushtarake filloi në lindje. Lufta iberike u bë kundër perandorisë sasaniane për kontrollin e mbretërisë së Iberisë në malet e Kaukazit. Justiniani dhe vandalët. Vandalët kanë qenë në kontroll të kryeqytetit të Afrikës Tatërthage që nga viti 439 dhe pas kësaj përhapën ndikimin e tyre në Afrikë, Tripolitani, Korsik, Sardenjë. Në vitin 533 Justiniani nisi një përpjekje ripushtimi të këtyre zonave për perandorinë bizantine. Revoltat anti-vandale në Tripolitani ishin të parat, por gjithashtu anije me ushtar të shumë përmes detit Egje ndaluan në Sicili dhe Afrikë. Pas betejash të shumta, në dimrin e vitit 534, mbreti i vandalve Gelimer u dorëzua. Lufta kundër gotëve. Gotët ishin në kontrolin e Italisë dhe Sicilisë që nga viti 476, kur u rëzua perandori i fundit romak në perëndim Romulo Augusti. Edhe pse mbreti i gotëve në Itali Odoacer e njitë autoritetin e perandorit në Konstantinopoj, regjimi gotik filloi politikat e pavarura në sferën romake. Aristokracia romake e Italisë qëndroi në një pozicion të privilegjuar edhe pas pushtimit gotik, por konflikti dhe mosmarrveshjet u shtuan kur u ekzekutua politikani romak Boethius. I pakënaqur me regjimin gotik, Justiniani u përpoq të rimerrte Italinë dhe Sicilinë. Pushtimi i shpejtë i Afrikës kishte nxitur perandorin dhe dërgoi një forcë të vogël për të sulmuar Sicilinë e cila ra shpejt. Pas një serie fitoresh kundër gotëve, Italia u rimor nga romakët. Jeta e Justinianit sipas Prokopit. Justiniani është unik në mesin e perandorëve romak. Autori Prokopi i Cezares ka regjistruar sukseset dhe dështimet e disa prej fushatave ushtarake të nisura nga perandori. Ai gjithashtu përshkruan me holësi të madhe shumë projekte të ndërtimit që perandori ndërmori gjatë mbretërimit të tij. Prokopi gjithashtu kompozoi anekdota që zbulonin realitetin e jetës në oborrin perandorak. Aty detajohen aktivitetet e supozuara seksuale të perandoreshës Theodora, vendosmërinë e dobët të perandorit dhe fuqinë që gratë kishin në gjykatën perandorake. Justiniani cilësohet si një nga perandorët më të mëdhenj të historisë romake e bizantine. Arritjet e tij në fushën e artit, arkitekturës, reforma ligjore dhe pushtimet janë disa nga arritjet e këtij lideri historik. Justiniani në histori. Justiniani konsiderohet si njeriu më i kulturuar i shekullit të vet, është konsideruar si i fundit ndër perandorët e mëdhenj. Ai ishte frymëzuesi më i madh i të gjitha sipërmarrjeve të kohës së tij. Kodi i Justinianit hodhi themelet e të drejtës moderne.
Gjithashtu në atë periudhë u krijua arkitektura bizantine, u ndërtuan dhjetra qytete, qindra kështjella, ujësjellës, ura, kisha, bazilika dhe katedrale. Përfshirë katedralen e Shën Sofis që është konsideruar si njëra ndër mrekullit e botës së vjetër. Si askush tjetër para dhe pas ti, Justiniani u përpoq të ndalë vrullin oriental të Perandorisë për t'i u kthyer madhështinë dhe lavdinë e Perandorisë Romake. Me Justinianin përfundon një epokë. Ai u bë perandori i fundit romak i ulur në fronin e Bizantit, jo thjesht se e fliste keq greqishten, por sepse kishte mendësit e një latini dhe arsyetonte me logjikën e perandorisë së lashtë romake. Në një kuptim, Justiniani ishte perandori i fundit romak. Dante e percepton Justinianin si përfaqësuesin e denjit të perandorisë së Romës. Si përfundim, shekulli VI mbizotërohet nga personaliteti i Justinianit, kurse sundimi i tij shënon pikën kulmore të perandorisë romake të lindjes. Justiniani i Madh është njëri ndër personalitetet më të shuara historik të kohës së vjetër dhe padyshim sunduesi më i lavdishëm i perandorisë 1100 vjeçare të Bizantit. Justiniani dhe Ilirët. Justiniani ka qenë shumë i lidhur me vendlindjen dhe popullin që i përkiste. Kjo nuk ishte thjesht lidhje shpirtërore dhe nostalgji për prejardhjen. Ai u mbështet shumë në rrethin e vet familjar dhe bashkëkombasit e vet ilir, që përbënin një forcë kryesore në ushtri dhe në aparatin shtetëror. Në një nga mbishkrimet e gjetura në Itali bëhet fjalë për numrin e madh të ilirëve, Numerius Felici Illyrianorum, që shërbenin në ushtrinë perandorake. Kujtojmë edhe rolin e madh të tre generalëve ilir, Belisari, Mundi dhe Germani, kushëri i tij për mbrojtjen e perandorisë dhe realizimin e ambicieve të perandorit. Por ndryshe nga perandorët të tjerë ilir, Justiniani nuk u mjaftua me ilirizimin e kastës imperiale dhe u përpoq që Iliriku të kishte një status të veçantë dhe të ishte më i privilegjuar se rajonet e tjera. Në jug të nishit gjendej fshati i tij i lindjes Tauresium, i cili për lavdinë e djalit të vet u bë qytet i madh me emrin Justiniana e Prima. Me novella 11, perandori Justinian vendosi ta tërheqi qendrën e prefekturës së Ilirikut nga Selaniku dhe ta vendoste në Justinianën e parë. Me të njëjtin ligj e bëri qytetin qendër patriarkale. Justiniana e parë u bë krahas Selanikut qendra më e rëndësishme kishtare e administrative e prefekturës së Ilirikut. Justiniani ndërtoi vetëm në Dardanitet qytete të reja dhe merremetoi 51 qytete të tjera. Po kështu në Epirin e Ri, që i përkiste Shqipërisë së Mesme, perandori ndërtoi 32 kështjella të reja dhe merremetoi 36 ekzistuese. Ndërsa në territorin e Epirit të Vjetër, që i përket territorit të Shqipërisë së Jugut, u ndërtuan 12 kështjella të reja dhe u merremetuan 47 kështjella të tjera. Perandori rindërtoi krejtësisht qytetin e Singidinumit dhe e rrethoi me fortesa shumë të rëndësishme. Po kështu ngriti një fortesë të madhe në afërsi të këtij qyteti. Me emrin e vet Justinianopolis, perandori pagëzoi edhe qytetin Adrianopolis në Epir. Gjithashtu pranë Justinianës së dytë u ndërtua një qytet i ri, i quajtur Justinopolis, për nder të dajës së Augustit, themeluesit të dinastisë, perandorit Justin I. Justinani u kujdes që Iliriku të ndiej i sigurt dhe e bëri mbrojtjen e territoreve ilire prej sulmeve të barbarëve një çështje personale. Në territoret ilire u ndërtuan 43 fortesa të reja dhe u riparuan 50 fortesa të tjera. Kur në vitin 520 hordit bulgare dhe slave sulmuan Ilirikun, Justiniani ndërtoi ose merremetoi rreth 400 vend fortifikime, shumica prej të cilave shumë larg kufive.